sërish në një video tjetër. Let's go, kështu që vazhdojna. Këtë herë jena me Minecraft. Video në Minecraft nuk umbu. Qësove ishte që një ven shumë lare. Kovrëve. Në gjashe e mundër, mira. Edhe këtë herë që kena me bo, kena me mëru një shpë. Një shpi këna me maru. Shumë nice. Shumë të mirë. Si drumë të me marë. Ta një që me marë tjetër sen dhe blu ka dhe dhe marë. Për marë si dhe blu ka të kuq. Marë dhe të të hejnë si të. Pena fëllë. Qëta është të qëmë të vë? Qëta shëmë të vë? Shumë i sen, por që kam më kam diqka shumë fantastike. Thank you.
është në rregull. Dhe sa sen që e kam përmisu ndërtimin shumë të përsa i përket jesu e këtë është përmisu ndërtimin jashtë të nështë për arsyn se u konë shumë ka dolja me i blokat me i qitën me i rëndit shku të i për i në shku pak slow motion. Ta është shumë më shpejt po më ishe me i kry bloka të s'kom ljur shumë më tim në kraft pak të mpik për më shumë si dhe faktik e freeze ka në kur po ta është ti konë gjithmonë me krek me asha të kraku me lujen për që jep. A mo është një sen një mirë që se më rrështë më ullë Free. Sa për shambu ki të sen është shumë nice. Ose mira gjëja pa pore. Ose mira gjëja me pore. Që ose e bjenë se ki e ki ljojnë. Është e ju që a zëne. Dhe që ju që a ljoja dhe ja. Për veti sa të marë kolla blije lujen është një krevet për marë krevet black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow edhe është dhe natë është me këtë pjesë kjo. Thank you.
është, është dhe më thonë dhe që është gati më përfëndime edhe pak. Nuk e di që është më dalë, të pasin paka shumë e përmi të e. Se din që se ka më dukë mirë. Po alo është në ide e sipër. Më thonë në në gjithë pjesë dhe më thonë dhe që në ide ekstravagante pak. Gjana jo të pravën me jo testu me jo në fun dhe që shkuma në rrëtu të shkuma se që shkuma da në fun. Një këmë vështrim abstrakt të një të një pëse edhe në gjëma që pjesa pjesë të një të një qimë pjesa sipër. Që vesti a fëzgjim shtu edhe njësë në veqona dhe e përfundaj. Kjo është pjesë abstrakte që Gjëmë të dhe. Me
Tudo tão estéril, isto é preto. Para o barco nem lhe endurecime, todo nem bloco e bordo. Isto é no cabo com o peixe. Vamos com o teatro de gelo. Deixa eu dar um pequeno como com peixinho, que vamos com jacuzzi. Deixa eu ter jacuzzi este. Já acho que de peixe em jacuzzi. A mãe, como já se faz, a mãe peixe em jacuzzi. Deixa eu ver na outra escola, se eu conheço. Uma das coisas que eu tenho interessado é a segunda escola. Hoje eu sou um... Escola... Farto que eu tenho muita opção no qual escola. Vamos lá, já sei. Opa, a minha teoria... Da direita. Olha, André, chama isso. Essa já não fez. Cheyenne, faktik erst. Sit maçam, şina şemi viyat. Valisi.
tjetër do drejtova, veç para se me gjithë të shkume. Mendoj që s'o keq, e di që ku mujt edhe ma mirë me bu, po s'o keq si shpi. Që po thë njo. Ka që kjo video për sot, më së rëmë po like, subscribe, share, dan, a shimë video tjera. Peace out.